Só quando tem por aqui algum momento tem que atmosferar as coisas. Kako je to izgleda taj što se izgubili na ovaj, to je kako je atmosfera na ekipu. To je normalno, kad izgubiš jednu utakmicu, da je atmosfera malo, ima tenzije, to je normalno, zbog mi smo se sikirali da smo izgubili, ali mi znamo na šta moramo raditi, ali tu neće biti nikakvih ozbiljnih stvari da može jedna utakmica nas srušiti. Është sigurisht se ajo ishte nuk ishte diçka e mirë, edhe ai që na nit atë analizën, në analizën që na nit atë që është mbanë të humja nihet, por sigurisht në të ardhmen ajo nuk duhet me kanë një ndeshje që ne duhet më në shkatërru. Pra, kena do të reagojmë për çaj për situatës. Sigurisht se çdo ndeshje duhet marrë të drejtë seriozisht si me kanë një finale. Nuk ka rëndësi se ata janë në vendin e fundit, se dikush pra duhet me kanë në vendin e fundit, por ne do të luftojmë, do të punojmë për me pas një rezultat sa më pozitiv për sa i përket ndeshjes, si me kanë me ekipin më të mirë. Unë jam krejtë serioz se do të flas atë për arsye, unë shoh prej ndeshjes në ndeshje gjithmonë prej ndeshjes, humbe me lasë e kena analizu, do të fitoj me këta. Kena e pasi ndeshje tjetër me ekip shumë më të fortë ose se sa ky, por prapë na do të jena të fokusuar në ndeshjen aty. Ne nuk japim pretendime, nuk i kena pretendime në moment për sa i përket edhe 6-7 muajve të tjerë që do të jetë rezultatet do të ketë, pra si do të jetë fundi. Sigurisht ne jena tanë që e dona futbolit dhe prandaj merrena me këtë punë edhe e dona edhe losi me tana. Por deri ditë nësët ne nuk kena pas asë një qëllim për asë jetën me pa larkë, ne kena pas qdo në eshje. Aja që që ka me kënë është tjetër punë, ne do të nuk kena për tana që jetë, kena me kënë këtu, kena me kënë aty. Nuk është presion për atë. Ekipi e donë lojen edhe ne do të losim vazhdimisht. Është jo vetëm imami, por nuk do tjetë të së krymi, por kena lojtarë tjertë që ata kanë me lojtë gjithmonë kanë me janë i kretë dhe nuk kena janë kretë serios dhe kretë sakë, nuk e shohim në diferencë të madhe në këtë. Ne po bënim, po zhvillohim një lojë të mirë, sidomos pjesën e parë patëm shumë mundësi dhe shumë raste. Ju përmbajtëm detyrave që na jep trajneri, por siç kemi shënuar ndeshjet e fundit, këtë radhë fati nuk ishte me ne, e psuam edhe morëm atë humbje. Sigurisht është humbje që dhëm, për nga mënyra se si na erdhi edhe pse ishte në minutat e fundit, por që ne dim të reagojmë, e kemi bërë edhe më përpara, kështu që e kemi harruar tashmë jemi fokusuar te ndeshja me Apollonin. U thanë kështu edhe mbas ndeshjes me Kuksin, ne dim të reagojmë. Diskutohet që kemi pasur mërzitje apo nuk ka qenë i njëjti atmosferë ditë e para në stërvitje për shkak të humbjes, por që e kemi lënë pas, kemi marrë një mësim nga ajo humbje dhe vazhdojmë përpara. Si thaa edhe trajneri, objektivi i vllazis është ndeshja e rallit, kështu që ne do japim më të mirën në ndeshjen e rallit, mundohemi të marrim maksimumin dhe për sa i përket kampion dimrit ta shohim pas tre ndeshjeve. Ne gjithmonë pretendojmë fitoren. Fusha e ka të treja rezultate, kështu që t'ia lejmë fushës. Sigurisht janë mungesa të rëndësishme pasi ekipi kishte krijuar ekuilibër me ato lojtarë, por e kam thënë edhe më përpara që ekipi ka mjaftueshëm lojtarë që mundi zëvendësojnë më së miri, kështu që nuk do jetë problem mungesat. E Vllaznia në çdo vit është pritur shumë prej ekipit, por besoj se këtë vit gjërat janë në një moment të mirë, kanë marrë për mirë dhe skuadra e ka edhe cilësitë dhe aftësitë për të vazhduar këtë punë të mirë.